Jam kurioz. Lopën. Po, sepse unë jam nga Dibra dhe unë shkoj shpesh në Dibër për shembull. Oh my God. Shkoj ke lopa gjyshit e mjel vet, marr kapuçino. Lopën s'di ta mjel. Po do ndonjë gjë tjetër ta mjelim, E nuk thom- e di. Ta gjejmë. Po lopën s'di. Është e njëjta gjë siç mjelet ajo, mjelet e lopa. Vërtet, ua. Juve nuk ju shtyn dot as me vaj as me uthull për kokën tuaj. E lopës ditë mjerë, thot po ditë mjerë në gjë tjetër. Qa ditë mjerë me dalë syt, ja rebi. Ditë mjerë gjë tjetër. Qa ditë mjerë shme, mos ta detyro ta flliqim gojën. Ditë mjerë gjë tjetër. Qa kush është ai që millet në gjë tjetër? Mos e ke pasur për në kafsh tjetër, po. Edhe ky tjetri edhe ai që di ti është millet një lloj. Ky do të nuse për kështu për ti këtë milte lopën e gjyshit. Me tendencë ka bërë, ka zgjedhur atë në takim ky, sa thua ti. Me tendencë ka zgjedhur, ka thënë të bëj një meme unë. Të bëj një meme me këtë edhe të komentohet, të bëhem i komentuar dhe unë. Se keq mirë për interese zgjodhin takim. Po kjo fyçka, s'ditë mjel lopën, të ditë mjel në gjë tjetër. E aman për kokën tuaj. E aman keni një herë rob shtëpinë, u vjen një herë në mendje se si ndjen ata kur bëni këto lloj budalliqesh. Gjeni edhe burra ju drejtë. Gjeni edhe gra.